Miqë të Reze Dielli, erdhi momenti që të jemi së bashku në kuzhinë për të gatuar, për të menduar për shijen. Kjo vlen për anvisat të cilat vaktin e drekës e kanë një impenjim të tyrin të përditshëm, por dhe për gjithë ata që duan të mësojnë gjëra të reja nga zonja Tefta sigurisht. Zonja Tefta është pranë, unë gjithmonë e gjej duke punuar, duke përgatitur çdo gjë që të jemi gati për të gjithë ato që na ndjekin. Zonja Tefta, mirë se të gjej punë të mbarë. Mirë se erdha. Çfarë po i bën filet ose pulës? Po e përgatisim që ta mbushim dhe do të bëjmë një sallat të cilën do ta kemi pranë kësaj filetoje, e cila do të jetë e zier. Pra, as do skuqim, as do pjekim. Pra kemi punë vetëm me zierje. Po. Do të bëjmë një mbushje, të cilën do ta shikojmë së bashku, me specin e kuq, me mustardën, me pak kaperi, me pak gjethe Sherebele, e cila ndodhet tashmë tek ne, do të thonë të gjitha ato që janë pranë, njihen dhe janë në treg, po, gjenden lehtësisht. Kemi marrë një fileto për një familje, unë e kam përcaktuar se sa sasin, po, në recetë, pa problem, do ta shohin anvisat vet, dhe e kemi hapur në këtë formë, duke e vendosur në letrën e kuzhinës dhe pa e rrahur që mos a dëmtojmë. Si kemi vepruar? Po, e kemi palosur një... Si shtypur kështu, e? Po. E kemi mbyllur me letrën e kuzhinës dhe nuk kemi bërë që tjetër, vetëm e kemi hapur si petë, duke ushtruar pak presion mbi fileton e pulës. Pra kemi kaluar rullin si për? Po. Në fillim, si që kemi fileton, e kemi prerë nga gjatësia, jo nga gjërësia, nga gjatësia janë në këtë formë. Pasi është e plota, jo? Po, pasi është e plota. Edhe pastaj e kemi hapur, e kemi vendosur këtu, e hapim me kujdes që mos të qajmë. Ja. Në këtë formë. Këto mund t'i bëjmë të dyja bashkë, pra për familjen prej 4 personash, mund t'i hapim të dyja, i bëjmë një petë të dyja bashkë, edhe i mbushim për gjithë shpinë. Pra e kemi hapur këshu, e kemi vendosur këtu në letrën e kuzhinës dhe pastaj me rullin, si që pam, i kemi rënë si për. Dhe ka marrë atë formë që ka tani. Është hapur, është holuar. Pasi gjokë si pulës është i butë dhe nuk ka nevoj për shumë forës, letë themi që ta shtypim. Pikërisht, tani, këtë do t'a lëmë njanë dhe do të përgatisim. Marrë një pjatë? Ja, e kemi tu një pjatë. Do të përgatisim tani mbushjen. E vendosim këtu. Fileta e pulës, mishi bardh, është i lehtë për këtë periudhë. Letrën do të mbajmë këtu, se do nga duhet pak më vonë. Atëre, marim të gjitha këto asortimente që thamë. Po, për të mbushur fileta e pulës. Për të mbushur fileta e pulës. Kemi vendosu një tenxhere me ujë, bi sopë, gjithashtu dhe një tenxhere tjetër. Dy tenxhere një bëjnë dy, apo jo? Një tenxhere, dy tenxhere, po janë të ndryshme nga njëra tjetra. Po janë të ndryshme, njëra është me kullej, se pasi do zjejmë makaronat, melisa, dhe do të bëjmë dhe salatën me makarona. Atëhere, pak nga kaperi, është një bim që ka një aromë të mrekullueshme, edhe jep shumë shije gatimin që ne do të bëjmë bashkë. Gjithashtu. Mustarda Hellmann's. Mustarda Hellmann's. Që e kemi në dorë të zgjedhim me duam të ëmbël apo pikante? Pikërisht, edhe jo vetëm kaq, do të vendosim, apo do të hedhim, do të shtojmë aq sasi, sa kemi madhësinë e sipërfaqen e pulës, filetos pulës, në mënyrë që t'i japim shijen e durë. Do të thënë, asë më shumë dhe asë më pak. Po, atëre, do të bëjmë gati specin e kuq. Po. Ja, speci plot me tullë. Po, me tullë, do heqim farzat. E presim pak, për të nxituar dhe punën. E di që jo sot po gatuajmë në të pingu i të këndshëm që zjen uj. E, ashtu është e vërtet. Nuk është si një motiv këtu që po në shoqëronë sot. Atëre, shtojmë edhe specin e kuqë. Gjethet. Të sherebeles, a? Të sherebeles, të t'ja pi një aromë t'ja është zakonshme. Gjethet e sherebeles, kaperi, speci kuq. Mustarda. Aromë e pa rezistueshme. E mrekullueshme, është bërë dhe tharja shumë mirë në hije.
një, pra. Do të shtojmë këtu dhe pak vaj. Po. Vaj u uliri altis. Altis, po, patjetër. Mbi tryez gjithmonë. Dhe e rrahim. Apo e grim. E grim. E bëjmë kremoze, pra. E bëjmë kremoze. Hudra. E bëjmë një salcë. Po. Do të shtojmë këtu pak krip, pak piper të zi. Krip rosa? Po, krip rosa. Krip rosa. E lehtë për të siguruar, e kemi po. Tek stenda jonë simpatike, mjafton të zgjasim dorën. Krip e jo të zgjuar. Edhe shtojmë piper edhe të pak zi. Piper të zi. Po. Ja, ku e kemi. Edhe nga këto që kemi thyer pak. Pra dhe piperi plotë. Shumë mirë. Në rrejtë. Te e kemi në rregull. Po. E heqim. Po. Atëre, do të marim pulën që e kemi hapur. E vendosim mbi tryez në këtë formë dhe do bëjmë lëjerjen e masës. Në këtë formë. A mori dhe një ngjyrë shumë të bukur nga speci i kuqe. Po dhe aroma është e mrekullueshme. Po. Do ta mbledhim me kujdes tani. I kthejmë pak fare anët. Në mënyrë që të bëjmë mbledhjen e duhur. Dhe e mbledhim. Duke e kaluar me. Në formën e rolesa. Gjithashtu e mbledhim në këtë formë, por do ta kalojmë edhe në një letër tjetër që ta mbledhim dhe më mirë. Jemi të sigurt pos na hapet? Jo, sigurisht. Do të bëjmë lidhjen, lidhjen pasi valimi ndoshta dhe mund të na i hapi ndryshe nga skuqja. Se skuqja është tjetër, e bën më të përqendruar. Sikur e mbledh. Patjetër. Edhe zjerja e mbledh, por që sigur e lidh më shumë gjatë kuqa, valimit e atëre. E mbledhi më mirë tani. Në këtë formë. E mbledhim si karamele. E lidhim kështu ose me spango guzhine. Shumë mirë kemi. Pra e kemi të zjerë. I heqim këto të dhe e përtat, e vendosim në valim. Atëre, një pjesë të pjatës e pulës, ne e kemi bërë gati. Do të thotë që kemi marinuar, apo e kemi dhënë shije pulës, me një përzjerje, si që është, si që bëm këtu, me spetin, me mustardën, me pak kaperi, me vaj ulliri, piperin e zi pak, sepse dhe mustarda ka pak, është pak pikante. Gjithashtu e tham pra dhe vajin e ullirit, e kemi edhe gjethen e sherebelës. E kemi mbledhur. E kemi vënë për të zier. I heqim këto që nuk na duan. Pra vetëm në zierje e kemi bërë si një kështu karamele të madhe, si një po, rolet të madhe. Po. Atëre,
Do të kaloj në pikërisht në rasen, në frullatorin, majdanoz. Pra do bëjmë një limon, tjetër do bëjmë, tip salce. Po, do të bëjmë një tjetër tip salce, e cila do të shoqëroj pulën me sallatat dhe gjethet që neve kemi zgjedhur. Ne kemi zgjedhur sot, është pak ndryshe nga herët tjera sallata, me një përzierje të nenës, që është një gjethe, të cilën e njohim. Ne e njohim këtu, ja e shohim, është nena, gjithashtu lëpjeta, që ka një shije të atët, apo të thartë, janë të klarë kemi rukolën, kemi gjithashtu dhe salatën jeshile. Tani, të gjitha këto do të shoqërojnë pulën që ne jemi duke përgatitur. Veç kësaj, ky shoqërim do të jetë edhe me një, siç e themi në gjuhën e kuzhinës, dressing ose një salcë, të cilën do t'ja shtojmë ose e lëmë në anë ose ja shtojmë në sallatës së bashku me pulën, a? Atëherë do ta përgatisim të salcë, duke hedhur limonin, duke hedhur majdanozin. Këtu e bëjmë të përshpejtë si punë. Atëherë, edhe limonin mundësisht. Këtë pak e ndimojmë që të valoj, mund të bëhet edhe me kapakë, por ne po e lëmë në këtë formë që të jetë e dukshme. Jemi më transparent, si thua. Shtoj pak. Të valoj apo shumë? Mund t'ja vendosë mirë një kapak? Sepse ndoshta i avulli e ndimon që të bëhet po, mirë. Po, patjetër që ndimon, patjetër. Patjetër ndimon. Mirë. Atëherë tani kthehemi tek limoni, ja? Do shtrydhim dhe limonin. Ashtu. E bëjmë njerë këtu në enë, që ta kemi më lehtësisht. Po, ta hedhur lëngun direkt. Për ta hedhur lëngun direkt. Dhe për të shmangur do një farz që mund të na bjerë. Pa tjetër. Se ato ta hidhërojnë shumë në fakt, ta prishin shijen fara. Pa tjetër. Kur qëllon që të shpëton në i farë limoni, o bobo. Nuk jam vetëm unë që bëj këto rotullime në kuzhinë. Jo, jo, çdo ambisi. Se të gjitha ambisat i bëjnë, apo jo? Po, po. Mos u shqetëso fara zonja te fari në regu. Atëherë, shtojmë dhe limonin. Urdra. Edhe vajnë e ullirit. Këtë po e bëjmë për salatën dhe pulën, a? Vajnë e ullirit. Pa. Është vaj që jem piks. Dë shtojmë piperin e zi. Tu? Po, pa tjetër. Edhe kripën, a? Po, kripën rosa e kemi aty. Edhe kripën rosa e kemi këtu. Dhe gjithmonë duke e provuar. Pasi të kemi kaluar një në rahje. Ja, ku është dhe një bukur shumë. Dhe arma që do t'a grim. Po. Atëhere. Ne dhe këtë heqim. E kemi vënë të këtë po? Po, po. Mund të bëhet edhe në qoftë se nuk e kemi këtë mjet me cilin e po bëjmë tani salcën, mund të bëhet edhe me pirunë. E grim majdanozin imët, hedhim limonin të kulluar, shtojmë atje siç kemi thënë sasinë e vajit më tepër se limoni, si thua sa dy fish i sasisë së limonit, dhe pastaj i rrahim ato me një pirunë, me një ose me dy ose me telin e kuzhinës. Edhe bëhet formë salcë. Po.
Edhe këto e kemi gati. Me kujdes. Shumë mirë. Një salcë edhe me ngjyrë të bukur. Edhe me salcën e kemi këtu. Që ta kemi gati kur të përgatisim salatën, ha? Mirë, tani do të hedhim makaronat. Që janë që uji është duke valuar. Po, makaronat me lisa i kemi zgjedhur kështu si guaska. Po. Themi një çik pranë detit. Në fakt dhe larmia e formave që të ofron Primo Gusto me lisa është shumë e madhe, kështu që neve mundëm të zgjidhni. Ja. Po. Zonja tani ka zgjedhur këto. Po. Atëre i hapim dhe ato? I hapim makaronat. Makaronat do të shtojmë këtu kripën. Po. Kemi dhe një letësi tjetër se makaronat me lisa e kanë paketimin letësisht të komandushëm. Hapen dhe pastaj mund të ngjiten prapë për të mos u derdhur. Po, pikërisht. Edhe prakticiteti tani në kuzhinë është i rëndësishëm se. Shumë i rëndësishëm. I shtojmë atje? Po, i shtojmë atje. Mjafton? Shumë mirë. Mirë, se neve pak do bëjmë qështë të vëteka, nuk do të bëjmë shumë. Shtojmë dhe pak kryp, t'i japim shien. Bukur. Pak fare vajë. Pra sa hodhëm makaronat për të zjerë, makaronat me lisa Primo Gusto, që i zgjodhëm në formën e guaskës, e zonja Tefta do të bëjmë një salatë të shishme me to. Po, pa tjetër. Do të bëjmë një salatë, mendoj që do të bëjmë të shishme. Pa diskutim. Atere, bëjmë gati sa makaronat të na zjen, ti trazojmë pak. Pa. Ne do bëjmë gati pjesën e salatës për pulën. Mirë. Shumë mirë kemi ato. Atere, do marim pranë tani asortimentet e tjera që i kemi për salatën. Këto jeshiloqet të ndryshme. Plus edhe blakrat e ikra. Kemi dhe enën në cilën mund të bëjmë njerë për zjerjen. Pastaj, ndërsa, për makaronat, do të shtojmë për ta bërë salatë makaronën. Do të shtojmë kastravecin, do të shtojmë domate, mund të shtojmë pak gjethe nga salata jeshile, edhe pak fare rukula, si pas dëshirës. Gjithashtu, tek makarona, mund të vendosim dhe pak qep të kuqe. A, i shkon. I jep një shije shumë të mirë, sepse nuk shkon vetëm me makaronën, po shkon me salcën që ne do të përgatisim. Dhe salca do tjetë, si që shojmë tu, salcë kosin. E freskët. E freskët. Do të shtojmë tu, një lugë e gjysëm mustard, për këtë sasi. Mustard dhe majonez. Majonez. Majonez për shëri Hellmann's. Po, Hellmann's. Ja, majmë një lugë të pasur, e shtojmë atje. Majoneza Hellmann's e përgatitur me vezë të freskëta. Dhe, jo, po, një lugë e gjysëm, mirë, po. Edhe pak duhet. Edhe pak, se janë lugë super të në fakt. Po, pikërisht. Dhe, nuk e rajmë, por e trazojmë. E trazojmë, kaqë. Shtojmë atje pak piper të zi, do të shtrydhim atje pak limon. Nja ku e kemi? Po, kripë. Ta bëjmë gati, sigurisht edhe kripën, pa tjetër. Kripër rosa. Edhe duke e provuar vazhdimisht, ashtu bën çdo kuzhinë. Atëre, bëjmë dhe shtrydhjen e limonit, një lugë limoni, jo më tepër. Një lugë limon. Dhe vetëm do të atrazojmë, e nejta dhe i sa masat nga bëjt homogene. Shumë pak vaj u liri. Urdro, sa limoni po thuaj se, thashtë se pëmbaj lugën pra dhe. Ta zbraz nga salca se... Se është dhe majoneza, e kemi parasysht të gjë. Unë po e trazoj si që bëjmë me suflen që mos nga prishet. Po, ashtu duhet. Ashtu duhet dhe pastaj këtë salcë, ose mund të bëjmë përzjerjen e të gjithë masës me makaronat që ne po zjejmë, ose mund të vendosim në një salciere, si që kemi këto për shumë këtu. Po. Mund të vendosim, edhe vendosim pranë edhe pjatës, ku është salata. Pastaj merë salatën, e shtonë. E trazonë gjithë të cili. Po.
Si e kemi atë filetën e pulës? Ta shohim. Mirë duket? Mirë duket gjendja. Mirë duket. I heqim pak të ajrin që është krijuar. Edhe e lëm të valoj. Mirë. Atëre, marim salatat me radhë. Për ti përgatitur. Atëre, ta shtoj tek salsirja unë? Po. Tam pra, ose do të përzijem makaronat të gjitha, ose në një... Po e lë një pjesë atëre, jo, e lë një pjesë atje, se mund ta hedhim në një më të vogël, ë. Mua më është bërë si zakon që lëpi gishtat kur ka ndonjë gjë të mirë. Po, ashtu është. Ndërkohë, shohim recetën. E kam marrë shijen e duhur, salca? E kam marrë. Si të duket? Po, ja dhe receta në ekran. Mirë. Atëhere, i iqim edhe këto. Nuk të nga duen, edhe qëfar kemi tepër, ne do t'i heqim, apo jo. I trazdojmë dhe një makaronat. Do kemi kujdesi si mos bëjnë zjerje të tepër, si qemi mësuar me makaronat zakonisht. Pra, al dente. Mreku, ja i lasha tje unë ato salsa që të jetë të dukshme. Shumë. Atëre, do t'bim gati salatën. Salatën që do të shoqëroj pulën. Salatën që do të shoqëroj pulën. Pasi të dyja pjatat janë salata. Po, edhe mund të qëndrojnë shumë mirë me njëra tjetërën. Po, mund të qëndrojnë shumë mirë me njëra tjetërën. Pasi dhe makaronat, si karbohidrate, mund të plëcojnë pak, apo jo, pjatën. Atëhere, i bëjmë gati këto, hedhim pak nga të gjitha. Pasaj do të bëjmë pjesën e plotësimit të makaronave, ku do të bëjmë pjesë kastraveci, domatja dhe salca. Po, qepa e kuqepa? Qepa e kuqepa, qepa tjetur. E bënd të veçanë? Këtë e thiti me picet, ose në centrifugë, që kemi për salatat. Ka pajisje të posaçme që jetë lagështirën për e gjetheve të gjendra. Atëhere, kemi gjethet. Këto janë të nejnës, shikojni. Jemi mësuar t'i bëjmë byrek. Por, i bëjmë dhe salat. I bëjmë dhe salat, të fresta. Këto janë marte kë fshatarët. Tanë nga ato kopshtet të tyre. Po. Lëpjetën gjithashtu, është lëpjet e freskët e njom. Ne do bëjmë një sasi të vogël, sigurisht. Pa. Dhe pak rukola, pra nga të gjitha gjethet, të ashtë si shkojnë. Atëhere, po, do të shtojmë këtu pak fare nga salca, ku e lam? Ja. Jo, e lash nga jo. Se këte gjimë për makaronat. Nga, salca e gjelbër. Salca e pullës, ha? Pak. Salca e gjelbër. Sa për t'i donë në shkëllqimin, për t'i donë dhe shije. Kjo mund të bëhet me dy lukë ose me duar, ha? Për zjedhja. Mjafton ash? Po, po, është mjafton ash. Po e vë në vëndë atërë. Këto e kemi gati. Këto të gjitha i heqim. Përveç pak nga rukola që do nga duhet për makaronat. E vendosim këtu, të bëjmë gati për makaronat. Në regull. E lëmë këto minjan. Bëjmë gati domaten. Domate zëmërkau. Zëmërkau, përpiqemi të heqim pak cipën, me gjithse kjo është shumë e hollë, ndryshon nga domate të tjera. Nuk e ka të bezdisshme. Nuk e ka të bezdisur, ashtu është.
vërtet. Ose në ujë të valuar, të ujë makaronave, një, as një minutë jo të plot, edhe i heqim cipën. E presim në kubik. Mos na pengon kjo? Jo. Do kemi kujdes edhe makaronat, mos na zihen shumë. Jo, i pa, shumë duan edhe pak. Mirë. Duke i hequr këto farzat, ha? Dhe se na e lëngëzojnë ato salatën. Pikërisht. Pra, duhet vetëm pjesa e tullit, ha? Vetëm pjesa e tullit. Të gjitha këto do t'i marim në një enë të veçantë, ose pjatë t'i kemi. Cilat këto mbushin? Po. Mund të marim domate të vogla. Po, si qershiat. Po. Mund të marim dhe domate tjetër. Ta presim kështu në kubik. Atëre i hedhim dhe këto. Në fakt, edhe një tas tjetër mund të bëjmë dhe kastravecat. Sarcën e kemi bërë gati, vetëm na mbetet të kullojmë makaronat. Mirë. Kastraveci është fshehur aty tek sallata jeshile. Është i paqëruar. Po ta lëm ashtu? Po, kështu do ta lëm, siç është. Unë kështu e lë. Në fakt e mira është që mos shërohet kastraveci me informacionin që kemi. Një edhe kastravecat. Do bëjmë gati dhe qepën, a? Gjithashtu do marrim një tas të madh, fare, në të cilin do të hedhim makaronat. Pra makaronat janë të ftohta. Ja dhe qepa. Tani makaronat duhet i heqim nga zjerja, kam pasur. Po, do t'i heqim patjetër. Mos na zihen shumë. Në regullë. Edhe erëza që ne do të përdorim. Salatën. Makarona duhet jenë të ftohta, kur të bëhet bashkimi me këto asortimente që ne kemi bërë gati. Kemi gjethet e tjera. Pra salata që do të përgatisim me makaronat është me të ndryshme, që nga djathrat e ndryshme, që nga salcat, si që kemi manë në rasin tonë, salcën e kosit, apo djathin mozzarella, apo djathë edhe me djathë guda, ose djathë njomë, me gorgonzola, bëjtë me të ndryshme. Atëhere, besoj se është plotësuar, do të heqim, të lëmë njërë këtë më njanë, të lëmë të ftohet pak, do të presim me gërshërën, kalojmë edhe makaronat, jo, e kam pregatitur kulejsen atje, në mënyrë që kujdes, ule dorën, jo, ule dorën, se mos të djetë.
Mia pra. Do t'i kalojm pak fare në ujë të ftoht. Pak. Sidomos kur duam që t'i bëjmë me shpejtësi, ha? Pra, kur bën sallat shplahen makaronat. Mund t'i shplajmë. Kurse në raste të tjera jo. Në fakt nuk është mirë që të shplahen, po mund t'i shplajmë sepse i duam të ftohta që t'i kemi. Ha? Ndryshe do t'i kullojmë, do t'i hedhim vajin dhe do t'i lëmë që të ftohen. Pastaj do t'hedhim asortimentet e tjera. Po. Në mënyrë që ato mos na bie nga volumi i tyre. Po. Nga nxehtësia apo jo. Po, duhet prandaj duhen të ftohta. Mirë. Prandaj duhen të ftohta. Atëre. Kalojmë këtu. Këtë e kemi bërë gati. Do të bëjmë prerjen pastaj mbasi të ftohet pak. Mirë. Atëre kemi hedhur këtu sallatën, siç e pam. Shtojmë këtu makaronat të kulluara mirë. Edhe të ftohura ose të ftohta, më mirë të themi. Shtojmë qepën. Kur themi të ftohura duket sikur na e ka zëmbron kur sikur, përmënia. Po, pikërisht. Shtojmë kastravecin. Ja e kemi bërë ndryshe nga herë të tjera, shtojmë domaten edhe i trazojmë. Këtu mund të shtojmë edhe salcën, por mund të lëmë edhe veqja, pak fare do të shtojmë nga salca, shumë pak, sa për t'i dhëmë pak shije, pjesën tjetër. E kemi në salcier. E kemi në salcier, po. Ja, kjo është salata. Plus, këtu do të shtojmë pak fare vaj ulliri, në mënyrë që dhe makarona të narije e shkëputur. Apo e veçuar. Po, shumë. Këtë e kemi gati. Kemi gati për serviria. Atëre, salatën tjetër e kemi bërë gati. Duke shtuar pak fare limon t'i japim një shkëlqim, se e kemi ne. Ja, pak fare vaj ulliri. Pavarësisht nga salca që kemi përgatitur. Edhe këtë e trazojmë dhe do merim me pullën, a? Si e kemi gjëndjen? Mirë. Mirë. Ne po vazhdojmë punën, që e mos duhet të bëjmë dhe diçka tjetër? Të përfundojmë këto njëherë. Të përfundojmë këto. Nuk besoj të kemi dhe shumë minuta, me gjitha të në shohim. Atëre, këto i lëmë pak më njanë, pa? Se pasaj do t'jedhim. Dhe merim me pjesën e pullës. Pullën. E presim me gërshërë. Po, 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 po. Në fakt nga zirja, sigurisht që ujë është prezent. Detyrimisht. Detyrimisht duhet jetë. Dhe del vetë ajo. Pa tjetër. Si një silur. Si një silur, po. Ky është lëngu shumë i shishëm në fakt, po neve që mos na kaloj këtej. Atëhere, do të bëjmë dhe prerjen. Gjithmonë në çdo prerje, edhe të mishit, edhe të ndonjë tave, ne kemi thënë që duhet të bjerë nga temperatura. Pra, jo e nxehtë direkt. Jo e nxehtë direkt, sepse nuk merr atë formë që ti dëshiron. Apo jo. O, në fakt ne na qëndroi pak në pjatë, nuk e kemi marrë direkt nga tenxheria këtu. Kështu që të shpresojmë që do të marrë një formë të bukur në servirje. Bëjmë një prerje të tillë. Tim që kur është ka ende nxehtë. Nxehtë është në fakt. Për rastin ton duhet e ftohtë, pasi ne kemi për ta shërbyer me sallatën, a? Po, sallata janë. Dhe në sallat, sallata është e ftohtë. Edhe kjo mund të ahet, mund të shijohet e ftohtë si në formën e një antipaste. Ne e kemi dhe për efekt kohë këtë gjë. Po. Ta bëjmë dhe këtë kështu. Në mënyrë që të na rrisë tup. Në të fan. Në rregull. Duhet pa tjetër të bjerë pak. Dhe bëjmë servirin. Atëhere.
Do kalojmë në pjatë, në pjatën kryesore. Unë kam nxirë pjatën, besoj ajo është e përshtatshme për servirjen. Udhro? Kjo pjata është e përshtatshme për servirjen. Ne mund të bëjmë një servirje, domethënë të gjithë asortimenteve që përgatitëm apo të menus. Po. Që kemi përgatitur. Ndërkohë shohim dhe recetën në ekran të kësaj sallate. Ta vendosim kështu, mund të vendosim sipas fantazisë që ka çdo njëra nga neve. Ambicat nuk është kusht, do të thonë që kjo është forma, vetëm që duhet të afroj dhe pak, po. Në mënyrë që mos zgjatem shumë, se mos më zgjatem dhe... Jo, na bjen asortimentet gjatë rrugës pastaj. Po. Nuk ka problem, kur ta përfundojmë, afrojmë tek kamera që ta shohim më mirë. Atëherë, duke vendosur në këtë formë, ta duhet e ftohtë tash. E dini se e realizuan. Si duhet? Ani varet se ke pasur vizionin në mendjen tënde. Vizioni ishte ky. Përderisa jemi afër vizionit tonë, jemi në rregull. Po. Ky që po shohim, veç kësaj. Veç kësaj, kemi dhe salcën që kemi përgatitur, që do t'ja shtojmë. Po, salcën e gjelbër. Salcën e gjelbër. Që është për salatën, gjithashtu edhe për mishin apo jo. Ja, pra dhe kjo është në rregull. Tani mund vendosim salatën që kemi përgatitur. A mund ta provoj pak unë atë pjesën e prerë se pse po ma bën me sy? Po, patjetër. Patjetër, madje mund ta shoqërosh me pak nga salca që të marrësh jenë e duhur. Edhe me pak salcë. Zonja aty fëta që nga shumë e shishme. Ajo aroma e kaperit e shërebelës. Ndije dhe shërebelës dominon. Shërebela dominon. Ndije të ashtu është. Atere, me një lukë të plotë, hedhim edhe salatën të cilën e kemi bërë gati, asi që shojmë. Jemi në minutën e fundit, ne jemi gati. Ja, kjo është. Ja, pra, nuk është e nevojshme më tepër, apo jo? Jo, për një person është e mjaftueshme, besoj. Dhe salca. Që të jetë më e dukshme, ëh? Se me çfarë është përzier? E shoqëron apo jo? Po. Mirë, zonja Tefta. Na kënaqë shumë freskina sot dhe sot me këto receta shumë të shpejta, të lehta dhe të këndshme. Besoj ambisat janë kënaqur. I kanë shënuar më një herë të përbërës, sepse kanë dalë recetat në ekran. Të lumshin duart, do të shohim se ku do t'i shoqërojmë dhe me çfarë do t'i shoqërojmë. Pastaj më vonë. Më vonë, ky është qëllimi. Kemi të papriturat të tjera këtu në Reze Dielli. Megjithatë, me zonjën Tefta ju përshëndesim nga kuzhina jonë dhe ju falenderojmë shumë që gatuat bashkë me ne.